Rikthehemi në bllokun e dytë për ditën e sotme, një 23 vjeçar kosovar i rritur në Zvicër do të dëbohet nga shteti helvetik për 5 vite, pasi kohë më parë rra një serb. Gjykata federale ka aprovuar një ankesë nga prokuroria publike e Zyrit. Thuhet se kosovari kishte rrëzuar një serb në tokë dhe kishte goditur 3 herë me shqen në kokë, me rasti kishte shkaktuar dëmtime të rënda. Detajet e këtij rasti i kuptojmë në vazhdim përmes një lidhje direkte me zotri Orhan Spahiun, avokat me qendër në Zvicër. Zotri Orhan, përshëndetje, mirë se erdhën Kosova Today. Përshëndetje, zotri Spahiun. A mund na tregoni, nëse po na dëgjoni, a mund na tregoni se realisht çfarë ka ndodhur atje? Po, jam jurist profesion, kam përcjell këtë rastin në ditët e fundit që ka ndodhur tem në media zvicrane edhe në disa media dhe shqiptare këtu në Albinfo për shembull. Ka qenë një rast ku një person në atë kohë dikun 18 gati 19 vjeçar që e ka pas një rrahje me një qytetar tjetër në Zvicër me priardhje serbe, edhe që ka ndodhur deri te rrahja, pastaj edhe ato siç e përshkruajtë ju, që me shqerma pasi ka rënë ai tokë, edhe kjo ka qenë ndër tjera, domethënë kjo ka qenë prej delikteve tjera që ka qenë deri te dënimi mjaft i rënd i shqiptarit në Zvicër. Por në rastet të tilla, në fakt në këtë rast, kam pasur të dy në shtetësinë zvicrane? Jo, për atë me palen e dëmtuar, nuk e di se çfarë ka pas, më dhe ka pas shtetësinë zvicrane apo serbe, për shqiptarin e ka pas vetëm lejen e qëndrimit C, që është, dhe më thënë, nuk ka pas shtetësi zvicrane, për ndryshe nuk kishim pas mundësi edhe me dëbu me një delikt të tillë. Po, e qartë, në fakt, zotri Spahiu, pra këtë ngjarje kishte ndodhur në vitin 2020, por nga këto që kemi lexuar të paktën nga kolegët tanë gazetarë në Zvicër, duket se i riu kosovar ka vazhduar edhe me vepra të tjera penale dhe krime të tjera. Kujtojmë se ai kishte kërcuar një punonjës sigurie, është përpjekur që të shmange kontrollit policisë dhe dikur edhe ka goditur një person tjetër në fytyrë përsëri në gjendje të dehur. Kjo del nga një vendim i gjykatës federale të publikuar të enjtën. Pra duket se është një grumbull akuzash penale që kanë arritur që të nxjerrin këtë konkluzion që ai të dobohet nga Zvicra. Saksisht, do më thënë, ka qenë edhe para këti akti që e ka pasë dhe në ngusht 2020-ës, që ka qenë një prej matrondav, që ka qenë dhe këllëndimi i këti serbit, ka qenë edhe, e ka pasë dhe disa delikte tjera në moshën minorene, që i ka pasë, do më thënë, për komunikacion kryesisht kanë qenë, po jo për që është gjithu në spaku sa ka mujtë me pa në vendimin e gjykatës federale, që gjykata ma e lartë në Zvicër, do më thënë, këto kanë qenë grumbullin i këtyre denimeve dhe këtyre me shkeljeve ka sjell deri te dëbimi. Gjasat kishin qenë shumë të vogla nëse kishin qenë vetëm denimi, domethënë vetëm rasti që e ka pas në 2020 për cilën është edhe rasti më i rënd, atëherë gjasat kishin qenë shumë të vogla që ishin dëbu, po edhe gjykata federale thotë kombinimi pastaj edhe një lloj mënyre mos kuptimi ose mos mësimi nga dënimi i mëhershëm ose nga procedura që ka filluar më herët, që ka vazhduar edhe me vepra tjera, thot kjo e rëndon edhe më tepër që vjen deri te përfundimi që nuk mundet me vërtetuar gjykata federale ose me akceptu, do më thonë, edhe ankecen e palës, do më thonë, dëbunën këtë rast, për me thonë që ka qenë një hershme, ka qenë një fazë, një epizod dhe shkurt, edhe që do tjetë recitiv, do më dhe në gjatë të shumë vogla. Po, për Spahiu, tek ne kemi pasur rastet të tila dhe trajtojmë si emision shpesh rastet të tila kur njerëzit apo dhe të miturit bëhen recidivist të krimeve të ndryshme, e shpesh në fakt edhe fajsohet shteti për mos socializim. A mund të nxjerrim një konstatim në rastin e këti djali, i cili nga atë sa dim në Zvicër kishte shkuar kur ishte një vjeç e gjysmë, më pas pra qysh nga fëmiria është atje, një kohë gjatë kishte punuar bashkë me babain e tij,
por thuhet se ai kishte ndërprerë marrëdhënien e punës tek babai i tij për shkak se babai i tij ishte shumë i rrept. Këtu janë detajet që kanë nxjerrë pra kolegët tanë gazetarë atje në Zvicër. Por ta zëm në rastin e këtij djali dhe nëse ky fëmijë ka përfunduar gjithmonë në krime të ndryshme, a mund të themi se shteti i Zvicrës ka dështuar ta risocializojë atë? Mënyra se si ka ndodhur këto veprime, të më thënë edhe nuk ka qenë një faze gjatë prej veprim, prej dënimeve të para që ka pas deri te dënimi i fundit, të më thënë te vepra e fundit, që me pas mundësi shteti edhe me reagu. Do më thënë, ai si minorent ka qenë i dënuar, po aty zakonisht dënimet të moshën minorene kur i përkën si loj jo primare ndëshkimi, po si një loj edukimi që ai mësoj nga ajo që pastaj të si një loj risocializimi ose edukimi për me vërë. Mirë kuaj, si pa gjukatës federale, do më thënë, me 8 gusht e ka pas atë, do më thënë, rastin e tjetër, pasi ka qenë moshën e rritur, me 29 nëntore ka pas tjetërin, njëtin vetë, edhe me 26 djetor të njëtin vetë. Do më thënë, mrenda 6 muajve, a i ka pas gjitha këto të njëtët përveç asoj që tash moshën minorene. Do më thënë, këtu nuk ka pas mundësi shteti edhe me reagum, do shta po. Përveç asoj, na duhet me njoftë rastin me pas e qëfa gjendje familjare ka qenë a i person, se të baba i vetë ashtu është dhe flitet edhe në vendim që ka punu një ere, pas ta është ndërprej madhonja punës. Mirë kuat, prej të tori 2023, a i prap ka fillu të baba i vetë me punu. Edhe kjo, këto e ka marrë dhe gjukata e lartë, të më thënë, gjukata para gjukatës federalin që ka vendosë dhe tu shihet që edhe vetë juristët, do të thonë, edhe aty kanë thonë që kjo mund shihet si një lloj risocializimi ose që një që s'ka ndoshta rrezik për me qenë pastaj seri të vepra të tilla. E këtu për shembull Zotri Spahiu, duke qenë se Zvicra është një vend ku jetojnë një diversitet të ndryshëm kulturore, nacional, kemi kësi probleme të tilla nacional, ndëretnike në mes të serbëve dhe shqiptarve, apo kjo është një rast i izoluar? Kjo është një rast i izoluar, nuk do me pasu, se unë merëm pak edhe me çështje të dhënë aktivitetet ndryshme e kemë edhe kuvernin e shqiptarëve të Zvicrës, cilin e kryesoj, ne i përcjellim zakonisht edhe këto çështje që janë domethënë tjera përveç çështjes ligjore, nuk ndodhin këto raste. Kjo ka qenë ndoshta rastësi edhe çështje se si ka ndodhur aty, që nuk ka ndonjë konotacion politik që mund të jepet asë ndërethnik diçka. Ka qenë se kryknetin e ka po edhe me një person tjetër, pastaj që e përmendi edhe zonja Gashi, që ta që ka ndodhur edhe ma edhe pastaj që e ka rrotë në kono se që ka kurcnu një person të sigurimit, domethënë nuk ka diçka që mund të konotacion politik në dëretnik diçka, edhe këto dhe mediat këtu dëritash sa ka mujtë me për cilë nuk kanë shku nga drejtim, po kjo është, do më thënë, që vitet e fundit që partia e dja, që e ka nisë iniciativën dhe që e ka bo një list, një katalog me veprime, do më thënë, me veprime të cilat qojnë automatikisht ose parimisht qojnë në vendim ku duhet të lëshohet Zvicra, do më të dëpohen nga Zvicra. Mirë po prime të cilat keni mujtë të tisheni brenda asoj pjesë, cilat janë veprimet të cilat detyrimisht ju dërgojnë jashtë Zvicrës? Ka dënime të ronda, ka dënime pak më të leta, ndërtohet për shembull aty hyn të vrasja me paramendim, ku hyn për shembull tash lëndime të rënda trupore, pastaj mashtrime të ndryshme të kvalifikuara, për shembull edhe terrorizmi, sepse kjo duket një mas tet ekstreme për një të mitur, a e vlerëson edhe ju kështu zotri Spahiu? Po, terrorizmi, po kjo ka qenë atëre dhe partite e majta, ose ato të cilat jenë me pro të huaj në Zvicër, dhe ata e kanë kundërshtu këtë automatizëm, për atë edhe në njëtinë, ku është njëni 66 a i kodit penal, e thot që pastaj me po një përjashtim të pika 2, thot që në rrët që fëmija në kantin dhe atje dhe i rrit atje mund bëhen përjashtime në raste speciale, në të nëse plotësojnë gjitha kushtet. Kurse terrorizmi, jo vetëm në rastet kur e ka dikush vetëm leje në qëndrimit, terrorizmi mund qoj edhe humbjen e shtetësies pastaj, edhe nëse je shtetasim pran mundet me ta të rjek shtetësie në raste të terrorizmi. Kur tërhiqet shtetësia? Atëre duhet me lëshuhet, të largojnë prej Zvicrës edhe aty. Do më thënë, terrorist është akoma ma ekstrem, do më thënë, përtu ma pak gjana këta persona tjerë që janë me leje qëndrimi B ose C, nëse janë, nëse hyrë në atë katalogin që është e shkru me e kjartë në leqë, në jenë në 66, si që thash, atëre parimisht
shqyrtohet mundësia me largu. Po këtu shtjet edhe vetë argumentimi i gjykatave. Gjykata, dhe më thënë, instanca e parë e ka dënime të bëmë. Instanca, gjykata e lartë, pastaj e ka dënume, dhe më thënë, dënime tjera, mirë po dëbimin nuk e ka vërtetu, dhe më thënë, e ka largu dënimin. Pastaj prokuroria e lartë që e ka bua ankesë, gjykata federale e ka mbështetur. Këtu shihet që ka argumente juridike të mjaftueshme që edhe me argumentu ndoshta edhe për mos dëbimin e tij. Pra, ju nuk e shihni këtë në një mas drastike ndaj të riut? Për mendimin tim, nuk e njoh rastin, nuk e njoh gjendjen familjare, nuk e njoh rastin e personit konkret. Mirë po, si pas qësaj që e kam lexuar në të argumentimin i shkurt, që është këtu të gjykata federale, një person që ka qenë në ndikim të alkoolit edhe të poshtë kaq tre edhe për një fazë kaq shkurt i ka bërë këto dënime edhe ju si shtat nuk ka pas si ndoshta me intervenu për resocializim me pronë, atëre për mendimin tem ka pas argumentet mjaftueshme për me thonë që edhe mos mu debu me shku me gjykatën, dhe më me mendimin e gjykatës lartë që ka qenë. Normalisht jo të gjitha rastet të cilat ndodhin raportohen, por realisht cilat janë problemet të cilat i ka komuniteti shqiptar kryesisht atje e të cilat i hasni jo? Po, fatmirësisht, dhe më thënë, kohën e fundit edhe media, dhe më viteve të fundit, nuk raportojnë shumë edhe për rastet dhunës të shqiptarve këtu, për shkak se edhe rastet që ndodhin, dhe më thënë, edhe maheret nuk kanë qenë mirë, po mediat shpesh e kanë egzageru, për interesa politike, sidomos për interesa politike, po tash nuk ka edhe raportimet shumë tash se këtu edhe rastet izoluara, tash dhe më thënë, nuk munden edhe me bërë qka politike. Por, zotri Spahiu, për fund, cilë do të ishte apelit për të gjithat a shqiptarë që jetojnë në Zvicër dhe për në shikojnë aktualisht? Po, apelit është si kështë se pjesat përmu se këtu janë shumë e sukseshme, këto keni ndëgjuë edhe ju, kështu që ne të vazhdojnë, si kur deri tani, gjenerata e 2, gjenerata e 3, gjenerata e 4 që në ka hopë neve rrugën fatmirësisht, që ne tash mund të koncentruemi vetëm të merimi me vetë vetën në gjenerata 2 dhe 3, kështu që të vazhdojmë si deri tash të suksesi, gjitho dhete më te për poshijet duke, dhoshijet dhe më dhënë edhe këtu përmendit edhe një institucione, edhe në për gazeta, që e mbujt shqiptar me diaspo. Zotri Spahiu, faleminderit shumë që ishe sot në Kosova Today, naturisht ne urojmë të dëgjohemi vetëm për sukseset e kosovarve atje, dhe do të presim bashkë në një moment tjetër. Faleminderit shumë ju edhe sukses. Kjo është e të rasaj përket këti bloku në vazhdim, do të ndalemi, do të diskutojmë për një histori shumë prekse, e cila ka të bëj me Florian Shabaj, kadetin policori cili humbi jetën 2 vite më parë.